Enti Evropian për Medikamentet dhe të Enti Ndritën e Gjelbër për Pilulën Anti-Covid, të prodhuar nga kompania Pfizer, për trajtimin e të rriturve që rrezikojnë seriozisht të preken nga virusi. Miratimi nga EMA që duhet të pasohet nga aprovimi nga Komisioni Evropian, u lejon shteteve anëtare të BE-s shpërndarjen e ilaçit, udhëzimet për përdorimin e të cilit në raste emergjence u dhanë vitin e kaluar. Italia, Gjermania dhe Belgjika janë pjesë e një grupi vendesh të BE-s që e kanë bler ilaçin. I etiketuar me emrin Paxlovid, medikamenti në fjalë bashkë me atë Merck, shihen si opsione premtuese për trajtimin e personave të sëmurë me COVID dhe mund të merren që kur shfaqen simptomat, me qëllim parandalimin e shtrimit në spital dhe vdekjen. Sipas të dhënave të nxjerra nga testet klinike të kompanisë Pfizer, Paxlovid ishte thuajse 90% efikas në parandalimin e shtrimeve në spitale dhe vdekjeve të pacientët me rrezik të lartë sëmundje. Të dhënat laboratorike të nxjerra së fundmi kanë treguar gjithashtu se Paxlovid është efikas edhe ndaj variantit Omicron.